Sëmundje diabetit po rritet me shifra alarmante në qytetin e Shkodrës. Sipas mjekes Elindita Mlloja, vetëm pranë shërbimit ambulator në poliklinikën e qytetit, në vit rezultojnë të katalizuar rreth 1000 raste të reja. Kote fundit, nësa edhe të check-up-i që është mundësuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Fondi i Sigurimeve, numri i të smurve diagnostiku me diabet, jo se këto nuk kanë qenë më përpara, ka tendencë rritjet. Konkretisht, për vitin 2016, kina afërsisht 946 persona me diabet të diagnostikuar pranë poliklinikës së specialiteteve që normalisht to janë dhe kartelizuar, njëkohësisht dhe marrin mjekimin sipas standardeve që duhen. Por duhet thënë që një pjesë e madhe pacientave ose nuk vinë, ose mundohen të marrin diet vet ose të marrin ilaçet vet në farmaci. Një pjesë shfaqen për herë të parë në spital për arsye të ndryshme, për shtrime, për intervente, për ngama të ndryshme, prandaj ai numër është shumë më i madh. Mesatërisht i bie që ne të shohim 3 persona, 3-4 persona të rinj në ditë. Ndërkohë, për mjekën Mlloja, problem shqetësues paraqitet shtrirje e kësaj sëmundje te grup moshat e reja. Problemi qëndron sepse është ul tashmë mosha e cëmurve me diabet. Bajmë fjalë për diabetin tip 2, sepse diabeti tip 1 është goxha më rrallë dhe fatmirësisht që është kështu. Është ul. Gjithmonë tepër kemi mosha të reja që vin për herë të parë me diabet tip 2. Edhe 20 vjeç, edhe 30 vjeç, edhe fëmijë tashmë, por kryesisht është ul shumë mosha. Gjithashtu mjekja Mlloja apelon mbi rëndësinë e kësaj sëmundje dhe kujdesin që qytetarët të duhet të tregojnë. Kujdes, aktivitetin fizik, kujdes me ushqimin, kujdes me pijet dhe jetën sedentare. E para, e dyta, të gjithë personat që kanë një person në familje me diabet, si dikur është thënë që të jetë mbi 40 vjeç e nalt. Unë kisha thënë edhe më herët, përderisa kena mundësinë të paktën check-up-it, të bëjmë një rivlerësim të glicemive, një rivlerësim të yndyrës dhe let paraqiten, let jetë një glicemi e ulët ose e lartë ose e mesme, pra nuk tregon për një diabet, por duhet marrë një këshill. Nga ana tjetër, mjekja Mlloja thekson se problem vazhdon të mbetet evidentimi në kohë i kësaj sëmundje, pasi në 5 persona 3 rezultojnë të jenë diabetikë.